Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. E falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala, krijuesin e kësaj gjësie. E falenderojmë Allahun Azza wa Jall dhe te ka i mbështetemi gjithmonë për vejset dhe veprat tona të liga. Përshëndetje tona të përzemërta ja dedikoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shëmbëltyrës së ummetit, udhërrëfyesit të njerëzimit në jetën e kësaj bote, njeriu më të mirë që pati brenda qiellit dhe tokës, imami i të devotshmëve, imami i njerëzve të mirë dhe imami i gjithë këtij ummeti sallallahu alaihi wasallam. E përshëndesim familjen e tij të ndershme, duke lutur Allahun Azza wa Jall që t'i bekoj në botën tjetër dhe të na mundsoj takimin me ta. Dhe gjithë besimtarët muslimane që pasuan rrugën e tij deri në frymën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, mirë se takohemi në takimet tona të radhës, duke trajtuar një temë shumë të rëndësishme për kohën që neve po jetojmë, duke e trajtuar një temë që secili prej neve, qoftë mashkull apo femër, ka nevojë që ta mësoj, ta ripërsëris në vetveten e tij, në mënyrë që të mos fundoset në humnerat e kësaj bote, të cilat janë të skenuara nga shejtani i mallkuar. Jemi duke folur për zemrën, zemra me sëmundjes dhe shërimit, dhe kemi marrur një sër temash të ndryshme, një sër sëmundjesh të cilat i kemi trajtuar me ju, të cilat janë të rrezikshme për zemrën e njeriut, dhe kemi ardhur tek radha e një sëmundje tjetër që është rrezikshme, e një sëmundje që ka kapluar ummetin, e ka kapluar një pjesë të madhe të shoqërisë, sidomos një pjesë të madhe të rinisë, ku janë të zhytur në knatësi të kësaj bote, ku janë ende të pasgjuar nga gjumi i vërtet, ku janë të nderuar vëllezër dhe motra besimtare të lëkundur në besimin e tyre, ku ende nuk e kanë gjetur rrugën e vërtet, dhe ende ata nuk janë duke e kuptuar se kush është krijuesi i tyre, për çfarë i krijoi ai, dhe cili është synimi i Islamit për njerëzit në jetën e kësaj bote. Ende ata nuk e kanë kuptuar se ku do të shkojnë dhe çfarë ose me çfarë do të llogaritën para Allahut subhanahu wa taala. Pra, jemi duke folur për një sëmundje e cila quhet el-ghafla, gafleti ose pakujdesia. Sëmundje e rrezikshme e zemrës, një sëmundje të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, që nëse nuk kujdesemi të bijem në këtë sprovë, atëherë ne do t'jemi të humbur në jetën e kësaj bote, por gjithsesi edhe në jetën e botës tjetër. Andaj, dietarët islam e kanë trajtuar në për librat e tyre shumë këtë sëmundje. Dhe nëse hulumtojmë Kur'anin fa më madh, e shohim se Allah Azza wa Jalla në një sër ajetesh na drejtohet dhe na rizgjon në kujtesën tonë rrezikun e kësaj sëmundje. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por edhe neve deri në ditën e fundit, duke na thënë në Kur'anin famlar, wala takun minal ghafilin. Dhe ti Muhammed, mos u bëj prej njerëzve të pakujdesshëm, prej njerëzve gafil ndaj Allahut Azza wa Jall dhe ndaj Kur'anit dhe urdhrave me të cilat ka ardhur ky Kur'an i madh. Andaj kjo thirrje që ju bë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë pejgamberi i Allahut, njeriu më i zgjedhur, na vije edhe neve si ummet i tij, si pasues të tij, të cilët duhet pra t'i hapim veshët mirë dhe të dëgjojmë mirë dhe të shikojmë me syrin e zemrës dhe të mos jemi prej njerëzve të pakujdesshëm. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall në suratul Hashr na udhëzon që neve të kemi kujdes dhe të jemi të përpikt dhe të jemi të këndellur në raport me urdhrat e Allahut. Allah Azza wa Jalla na thot: "Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum." Dhe mos u bëni sikurse ata të cilët e harruan Allahun Azza wa Jall e pastaj nuk harruan përveç se vetveten e tyre.
Nuk harruan përveç se vetveten e tyre. Për këtë arsye të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, sikurse çdo term që kemi mësuar më herët, definicionin e saj, edhe për gafletin, dietarët islam kanë ardhur me definicione të ndryshme, por të gjitha përafrohen mes vete. Disa prej dietarëve kanë thënë që gafleti është një lloj hutimi dhe një mungesë e vigjilencës së njeriut. Është një lloj hutimi dhe mos kuptimi i realitetit të kësaj bote dhe një humbje e vigjilencës, të cilën Allah Azza wa Jall e përshkruan disi në Kur'anin famëmadh, kur i përshkruan njerëzit të cilët janë hutuar në jetën e kësaj bote dhe kanë humbur me realitetin e kësaj bote, thot lahum qulubun la yafqahuna biha. Ata kanë zemra, por zemrat e tyre nuk kuptojnë. Ata kanë sy, por sytë e tyre nuk shohin. Ata kanë vesh, por veshët e tyre nuk dëgjojnë sepse janë të hutuar me zbukurimet dhe me mashtrimet e kësaj bote. Gjithashtu, ka dhe definicionet e tjera të cilat i kanë cekur dietarët, siç thuhet, gafleti është ndjekja e dëshirave dhe epsheve duke e bërë epshin si udhëhecin kryesor të njeriut në jetën e kësaj bote. Pra, timonin kryesor që e drejton dhe orienton njeriu në jetën e kësaj bote, pra e ka epshi. Siç edhe Allahu subhanahu wa taala thot në njërin prej ajeteve kuranore, "Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa." A nuk e ke parë njeriu se si e morri për zot të vet, se si e morri për udhëhec të vet në jetën e kësaj bote epshin dhe egon. Gjithashtu, prej definicioneve të tjera që i përshkruajnë dietarët islam është se gafleti është harresë dhe neglizhim i krijuesit. Pra, aq shumë zhytet njeriu në jetën e kësaj bote, sa që e harron atë që ka krijuar, harron se për çfarë është krijuar dhe harron se cili është misioni i tij në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala thot: "Nasullaha fanasiyahum." E harruan Allahun, Allahu i harroi ata. Allahu i harroi ata duke mos u kujdesur për ta, duke mos u kujdesur për udhëzimin e tyre, pasi që ata me vetë dëshirë dëshiruan që të shkojnë në një rrugë tjetër. I harroi Allah Azza wa Jall, duke mos i mshiruar me mshirat e fuqishme që i kanë në jetën e kësaj bote. Andaj e harruan Allahun, Allahu i harroi ata. E harruan sepse ishin gafel dhe ishin të pakujdesshëm ndaj tij. Gjithashtu definicioni i fundit që e cekon dietarët është gafleti është largim dhe refuzim i të vërtetës, që i përafrohet edhe definicionit të mendjemasis, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të ka thënë, mendjemasia është refuzim i të vërtetës dhe nënçmim i njerëzve. Kurse gafleti dhe pakujdesia, sipas disa dietarëve, është refuzim i të vërtetës, por jo do e mos edhe në vlerësim i njerëzve. Andaj si do që t'jetë të gjitha këto definicione janë të rëndësishme dhe përafrohen njëra me tjetrën dhe baza kryesore tyre është harresa e Allahut Azza wa Jall dhe hutia pas kënaqësive të kësaj bote. Pakujdesia të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë është në lloje të ndryshme. Por dietarët islami kanë cekur sipas Imam Muhammed Shanqitit në librin e tij Adwa'ul Bayan, një libër i rëndësishëm në komentimin e Kuranit famëmadh, e cek se pakujdesia është dy llojesh. El-ghafla el-mahmuda, pakujdesia e lavdruar, dhe lloji i dytë el-ghafla el-madhmuma, pakujdesia e nënçmuar dhe e nënvlerësuar dhe e papranuar. Sa i përket pakujdesisë ose ghafletit të lavdëruar, pra a kemi pakujdesi të lavdëruar? Po, kemi në Islam. Është pakujdesia ose mos t'i vesh veshin të gjitha atyre ofendimeve që t'i sjellin njerëzit në jetën e kësaj bote. Është të jesh i pakujdesshëm ndaj zullumit dhe padrejtësisë që dikush ta bën në raport me ty. Është ti mbyllësh veshët e tu ndaj fjalëve dhe përgojimeve të cilat vijnë pra që kanë lidhje me ty, sidomos nga shokët e tu, nga të afërmit e tu.
është pakujdesia dhe mbyllja e syve dhe veshve ndaj problemeve të vogla të cilat mund të bëhen të mëdha dhe Allah na ruaj të shkojnë edhe deri tek vrasja. Të jesh i pakujdesshëm, pra të mbyllësh sytë e tu dhe të mos u avesh veshin të gjitha atyre gjërave që ty të hidhërojnë, ty të nënvlerësojnë, por ti në fund jalen Allahut. Ti në fund dëshiron që të ecësh në kësaj bote me bazën e paqes, selamit, dhe të mos bësh njëri nga të rrestar në tokë për shkak të ofendimeve që ti bëjnë njerëzit. Andaj, kjo është pakujdesia të cilën e don Allahu Azza wa Jall dhe i dërguar i tij. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë njeriu më i dashur tek Allahu Azza wa Jall është ai i cili përzihet me njerëzit dhe duron ndaj sprovave të tyre, ndaj ofendimeve të tyre, ndaj dëmeve të tyre. Ky është besimtar më i dashur se sa ai i cili nuk duron dhe nuk përzihet me njerëzit. Gjithashtu, prej gjërave të cilat ose prej llojeve të gafletit dhe pakujdesisë është pakujdesia e qortuar, e nënvlerësuar. Është pakujdesia të cilën dietarët e kanë ndarë në disa grada. E para, pakujdesia ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra, këtë pakujdesi Allahu Azza wa Jall nuk e don. Pakujdesia ndaj krijuesit të gjithësisë, falënderimi ndaj tij, mbështetja tek ai, përkujtimi i tij. Në qoftë se jemi të pakujdesshëm, atëherë kemi rënë në një gërack të shejtanit të mallkuar, dhe këtu Allah Azza wa Jall në shumë ajete kuranore thot wala takun minal ghafilin, dhe mos u bë prej gafilave dhe njerëzve të pakujdesshëm. Dhe Allahu subhanahu wa taala na cek në një ajet kuranor se shumë prej njerëzve, edhe pse Allahu i begatoi me të mira, edhe pse Allahu ju dha shumë begati, shumë prej ajeteve të Zotit kur kalojnë, shumë prej teksteve të Kuranit kur lexohen, zemrat e tyre as nuk rënqethen, e as nuk zbuten dhe as nuk drejtohen drejt Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu subhanahu wa taala në surën Yusuf, e sa prej ajeteve të Zotit që përmenden brenda qiellit dhe tokës, ecin para syve të njerëzve, wa hum anha mu'ridun, dhe ata ndaj tyre janë të pakujdesshëm, ata ndaj këtyre ajeteve të Allahut Azza wa Jall ja kthejnë shpinën dhe janë të shkujdesur. Andaj, shumë ajete na kanë ardhur, shumë shenja të Zotit në këtë tokë që tregojnë për madhështinë e tij, tregojnë për ekzistencën e tij, tregojnë për madhështinë e tij në krijim, por ja që një pjesë e njerëzve janë të sëmur, janë të shkujdesur dhe mohojnë Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye transmetohet me një rast me Abu Hanifën, ku ishte duke diskutuar me ateistët e asaj kohe, të cilët pretendonin se jeta e kësaj bote dhe krijimi i kësaj bote ka ardhur rastësisht dhe nuk ka ndonjë krijues absolut siç është Allahu subhanahu wa taala. Një ditë Abu Hanifa për të sfiduar në argumentet e tyre, për të sfiduar në bindjet e tyre, thot do ta lëm një takim për të diskutuar për këtë pikë, se bota nuk është e krijuar rastësisht. Dhe ata lën një takim në ditën e nesërme, siç mund të themi për shembull në ora 12 të ditës, dhe të nderuar vëllezër, Abu Hanifa shkon mirë po vonohet në takim. Dhe pasi që vonohet, takohet me ta. Ata ankon dhe i thojnë, pse je vonuar, cilat janë shkaqet, ne jemi duke të pritur për një kohë të gjatë. Abu Hanifa ju thot atyre, u vonova për arsye se duke ecur me një anije u shkatrua anija jonë dhe mbeta buzlumit. Pastaj rastësisht erdhen disa drunj të cilët u bashkuan me zvete, e pastaj ishin edhe disa pjesë të tjera të metalit ku bashkua dhe u formua një anije. Pasi që u formua kjo rastësisht, unë hipa në të dhe erdha me të deri te kjo, për këtë arsye u vonova. Ata duke u tallur dhe duke e nënvlerësuar thanë ti po tallesh me ne, qysh ka mundësi ajo anije mu bë bashk vet, pra me u formu vet pa e ndrejt dikush. Abu Hanifa filloi që çeshte dhe tha, në qoftë se për një anije të vogël, një pjesë të kësaj bote, ju nuk po besoni që rastësisht është formuar dhe është krijuar, si ka mundësi t'ju besoj unë juve për pretendimet e juaja se krejt këto galaktika, male, qiej, liqenj, lumenj, njerëz e kështu me radhë janë të krijuar rastësisht dhe nuk kanë ndonjë autor. Fe buhit e ledhi kafar, mbetën të shtangur ateistët nga argumentimi fuqishëm që e kishte Abu Hanifa. Andaj,
shumë prej njerëzve janë të hutuar dhe gafil në këto ajete të cilat i ka krijuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, prej sektoreve të këtij gafleti që është i çrtueshëm, është edhe mos përkujtimi i vdekjes dhe humbja e njeriu në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye transmetohet për Uthmanin radhiyallahu anhu, i cili shpesh e kujtonte vdekjen dhe thonte se nuk ka kënaqësi në jetën e kësaj bote përderisa ne e dim që pas një periudhe do të na dërgojnë dhe do të na mbulojnë me dhej. Andaj, mos përkujtimi shpesh i vdekjes është njëra prej llojeve të gafletit dhe pakujdesisë që njerëzit hutohen në jetën e kësaj bote, mashtrohen me pasuri të ndryshme, mashtrohen me gra, mashtrohen me fëmijë, kështu me radhë, mirë po e harrojnë që një ditë do të braktiset. Do të braktiset prej familjes, do të braktiset prej shoqërisë, do të braktiset prej pasurisë dhe do të mbetet me të vetëm vepra të cilën e ka punuar në jetën e kësaj bote. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala thot në njërën prej ajeteve kuranore, "Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat bayta wa inna awhana albuyuti labaytul ankabut." Shembulli atyre që në vend të Allahut zëvendësojnë diçka për ta, përpos Allahut subhanahu wa ta'ala, është sikur se shembulli i marimangës që ndërton shtëpia më e dopt është shtëpia e marimangës sikur ta dinim. Pra, është e dopt kjo shtëpi të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, sepse marimanga përkundër punës së fuqishme që e bën, ajo në fund e mbyt mashkullin e saj dhe pasaj nuk del diçka profitabile. Pasaj nuk del diçka në jetën e kësaj bote. Andaj edhe njeriu i cili lidhet me dikë tjetër përpos Allahut azza wa jalla, ai i cili krijoi dhe ja dha këto të mira, ai nuk do të përfitojë dhe ai do të fundos begatit me cilat e ka begatuar Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të gjitha veprat që mund t'i bëj të mira në jetën e kësaj bote, në botën tjetër do t'jen haba'an manthura, do t'jen hije e pluhur. Andaj, sa fatkeqësi e madhe është për një person i cili punon në jetën e kësaj bote duke qenë gafil ndaj krijuesit të gjithësisë dhe Allah ja zgjeson veprat në jetën e botës tjetër. Për këtë arsye thot Ibnul Jauzi, më të sprovuarit nga njerëzit janë ata të cilët janë penguar nga mëshira dhe rahmeti Allahut azza wa jall. Pra nuk ka njeri më të sprovun, nuk ka njeri më të dështuar në jetën e kësaj bote se ai që është penguar nga rahmeti dhe mëshira e Allahut azza wa jall, nga ai që është penguar nga drita e vërtetë, kuptimi i drejtë i Islamit dhe përqafimi i Islamit. Nuk ka njeri më dështuar dhe nuk ka njeri më të sprovuar, sikurse që ka thënë edhe Ibnul Jauzi, njëri prej dietarëve islam. Andaj, kjo zemër e sprovuar, kjo zemër e pakujdesshme, ajo nuk e shijon imanin, besimin, nuk e shijon xhamin, nuk e shijon dhikrin, përkujtimin e Allahut azza wa jall, nuk e shijon leximin e Kur'anit, nuk e shijon takimet e ndritura që muslimanët e bëjnë mes vete, dashurinë që kanë për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Zemra e cila është ghafile pa kujdesshme, nuk e shijon sadakan që ja për hir të Allahut azza wa jall, nuk e shijon rënjën e sejdë dhe lidhjen dhe konektin që njeriu e bën njeriu me Allahun azza wa jall, nuk e shijon namazin e natës. Andaj, jo rastisht edhe Ibnul Jauzi tha s'ka më të sprovuar dhe më të bankrotuar sesa një zemër e pakujdesshme që nuk e shijon këtu mirësi dhe begati që sot djalë i ri dhe vajza e re ka nevojshëm. Dhe si rezultati mungesës së kësaj kënaqësie dhe i kësaj pakujdesie të fuqishme, vjen deri te droga, vjen deri te alkooli, vjen deri te mbytjave të vetes, Allahu na ruaj. Me statistika të shumta sot një pjesë e madhe e rinisë e mbysin vetveten e tyre, por edhe një pjesë e madhe e atyre të cilët janë e moshë, të cilët zemrat e tyre kanë qenë të pakujdesshme në jetën e kësaj bote dhe në gjenje boshllëk të fuqishëm që nuk e ka prezent imanin, atëherë në fund nuk gjen rahati, nuk gjen kënaqësi. Avokati, gjykatësi
dëgjon lajmin e tmerrshëm se ka mbytur vetveten pas një periudhe të bujshme të punës së tij në avokaturë ose në gjykat, e sheh se ka mbytur, ose filan artisti duke qenë shumë i pasur dhe duke pasur villa të ndryshme, në fund e përfundon jetën e tij në mënyrën më të keqe të mundshme. Pse? Sepse zemra e tij ishte gafile, ishte pakujdesshme në raport me Allahun subhanahu wa taala. Të nderuar vëllezër dhe motra, shkojmë në shkutje të shkurtër për të vazhduar me temën tonë, gafleti ose pakujdesia. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, vazhdojmë temën tonë e cila është e rëndësishme, sidomos në periudhën në cilën neve po jetojmë sot, ku janë shtuar kënaqësitë e kësaj bote, janë shtuar gjërat të cilat mund të na largojnë nga përkujtimi i Allahut subhanahu wa taala. Andaj është e rëndësishme për neve që t'i dimë shkaqet të cilat e sjellin këtë sëmundje të rrezikshme të zemrës, e që është gafleti apo pakujdesia. Për çdo sëmundje ka shkaqe. E shkaqet e gafletit ose pakujdesisë janë këto të cilat i kanë cekur dietarët në Islam. E para është do e mos dashuria për këtë botë. Dashuria për këtë botë është njëra prej shkaktarëve kryesor të pakujdesisë ose zemrës së pakujdesshme në raport me Allahun subhanahu wa taala. Dhe Allah azza wa jall në shumë ajete kuranore e përshkruan se njerëzit më së shumti që i mashtron jetën e kësaj bote në raport me Zotin është dashuria për dynjan. Dhe Allah azza wa jall na ka theksuar në shumë ajete kuranore që duhet të këndellemi dhe të kuptojmë realitetin e kësaj bote. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Dijeni o ju njerëz, që jeta e kësaj bote nuk është diçka tjetër përveç se defrim dhe lojë dhe tentim për të bërë pasuri pak më shumë dhe për të garuar mesin e njëri tjetrit. Wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Nuk është dynjaja dhe jeta e kësaj bote asgjë tjetër përveç se një përjetim mashtrues. Andaj fatkeqësisht një pjesë e madhe nuk e dëgjojnë këtë ajet. Një pjesë e madhe nuk e kuptuan këtë ajet kuranor. Dhe e kthyen rrugën e tyre të drejtë. E kthyen shpinën ose ja kthyen shpinën udhëzimit Allahut azza wa jall. E Allah azza wa jall do t'i nënçmojnë këtë botë dhe në botën tjetër. Allah azza wa jall tha: "Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amalu fa sawfa ya'lamun." Le të hajnë, le të pinë dhe le të gëzohen. Dhe shpresa le t'i shpërqendron ata, sepse së shpejti do ta kuptojnë kush është Allahu. Pra le të hajnë, le të pinë dhe le të defrehen, por një ditë do ta kuptojnë se kush është Allah azza wa jall dhe kujt ja kanë kthyer shpinën ata. Andaj duhet ta kuptojmë mirë se jeta e kësaj bote për besimtarin është sprovë, është burg. Siç thotë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jeta e kësaj bote për besimtarin është burg, kurse jeta e kësaj bote për pabesimtarin është xhenet. Kurse xheneti vërtet do të jetë për neve në jetën e botës tjetër. Është burg për arsye se muslimani sprovohet me sprova të ndryshme. Muslimani e godasin fatkeqësitë të ndryshme. Muslimani është i kufizuar në jetën e kësaj bote, luftohet, pse thot Rabbun Allah, krijuesi jon, furnizuesi jon, është Allahu subhanahu wa taala. Andaj është burg, sepse është kohë e shkurt, është periudhë e shkurt, është jetë e shkurt, kurse kënaqësitë e këtyre sprovave do t'i gjej në jetën e përhershme që është ahireti. Kurse besimtari do të kënaqet pak me jetën e kësaj bote, ani pse mohon Zotin, por tmerri i tij, xhehenami i tij do të jetë përgjithmonshëm në jetën e botës tjetër. Andaj, pra duhet ta kuptojmë drejt dhe sakt jetën e kësaj bote. E dyta, prej shkaqeve që e sjell gafletin ose një zemër të pakujdesshme në raport me Allahun dhe në raport me Islamin është edhe ndjekja e epshit. Pra se që thamë edhe më herët, se njeriu e bën udhëheqës të tinjit e në kësaj bote epshin dhe egon.
E Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'anin famlar për një pjesë të njerëzve, a nuk e sheh ti se si ata marrin për Zot epshin e tyre në vend të Allahut azza wa jall. Gjithashtu thot Allahu azza wa jall wattabi'u mashtahat anfusuhum, dhe e pasuan atë që epshet e tyre u than atyre dhe i dirigjuan. Për këtë arsye, popujt e mëhershëm ishin argument për neve dhe mësimi më i mirë, se si njerëzit që e pasuan epshin devijuan dhe Allah azza wa jall i shkatroi. Prej tyre ishin Beni Israelit, të cilët të nderuar vëllezër dhe motra besimtare e pasuan epshin e tyre dhe i lan udhëzimet e Allahut azza wa jall, dhe si rrjedhoi e mohuan të vërtetën. I luftuan pejgamber të Allahut azza wa jall, ndonë se Allah azza wa jall ju dërgoi më shumë të pejgamber Beni Israelve. I mohuan, i persekutuan dhe një pjesë të tyre dhe i vranë, sikurse që ishte Zekeria alayhis salam dhe Yahya alayhis salam. Dhe të njëjtën ku, çka ishte më e keqja, për shkak të pasimit të epshit të tyre, i ndryshuan librat e Allahut azza wa jall. Yahrifuna al-kalima an mawadhi'ih. Pra ndruan fjalët e Allahut azza wa jall nga konteksti i tyre dhe ndruan librat e tyre. Dhe sot ne kur i lexojmë Teuratin dhe Injilin e shohim si të ndryshuara dhe të devijuara nga konteksti në cilën ato kanë zbritur. Andaj libri vetëm i pranuar, që është përmbledhje gjitha librave të mëhershme dhe i pandryshuar, është libri ynë Kur'ani famëmal, duke e vërtetuar fjalën e Allahut azza wa jall, nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur atë Kur'anin dhe ne do ta mbrojmë atë nga ndryshimi, por këtë nuk e tha për Teuratin dhe për Injilin dhe për Zeburin, por e tha për Kur'anin, andaj mbetet libër i pandryshuar dhe sot e 1500 vite, ashtu siç i ka zbritur pejgamberi alayhis salam, është i ruajtur pra me autentizëm dhe është me autentik ashtu siç ka zbritur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në memorin e miliona njerëzve të cilët e mësojnë përmendsh këtë libër të begat. Gjithashtu, prej gjërave që ndikon që zemra jonë të bëhet e pakujdesshme në raport me Allahun azza wa jall është padyshim shoqëria e keqe. Shoqëria e keqe dhe lidhja me një shoqëri e cila është e devijuar ndikon fuqishëm që ne të largohemi nga rruga e drejtë. Shoqëria e mirë, shoqëria e cila ka frikë Allahun azza wa jall, ndikon që ne të afrohemi më shumë me Allahun subhanahu wa taala. Andaj, siç edhe është thënë, me trego me kë shoqërohesh të tregoj kush je. Pra, shoqëria dhe rrethën në cilën neve jetojmë ndikon o të jemi njerëz të mirë, o të jemi njerëz të këqij. Andaj Allah azza wa jalla thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ti Muhammed dora me shoqërinë në mëngjes dhe në mbrëmje, me atë shoqëri e cila ka për qëllim kënaqësinë e Allahut. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Dhe ti mos i le këta këtë shoqëri të mirë për do njerëz të tjerë, për një shoqëri tjetër e cila nuk e ka breng Allahun azza wa jall, dhe dëshiron kënaqësinë dhe jetën e kësaj bote, dhe i ka të i kaluar kufejt në raport me Allahun subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ala dini akhihi. Ose në një transmetim tjetër, el mar'u ala dini khalili. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Njeriu është në fenë e shokut të tij. Le të ketë kujdes me kë shoqërohet muslimani. Dhe kjo është shumë e vërtetë. Sepse ka prej shoqërive të cilat i kanë devijuar njerëzit e mirë, të cilët kanë dashur që të udhëzohen në Islam, mirë po për shkak të shoqërisë së keqe kanë devijuar. Dhe ne kemi një rast shumë interesant në historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ishte një person me emrin Uqba ibn Muayti, i cili ishte i shoqërueshëm me Ubej ibn Khalaf, njërin prej kukave më të mëdha të Kurejshitëve të Mekës që ka kundërshtuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai gati sa nuk e pranoi Islamin. Gati sa nuk u pendua për shkak të fjalëve të pejgamberit alayhis salam dhe modelit të mirë të tij. Por çka i tha Ubej ibn Khalaf? Tha, nëse ti e pranon Muhamedit, nëse ti e pranon Islamin,
atëherë tha unë nuk do të flas kurrë dhe do të bojkotoj ty. Dhe Uqba e donte shumë Ubej ibn Khalaf dhe u ndikua nga fjalët e tij dhe nuk e pranoi Islamin. Dhe pastaj vazhdoi në adhurimin e idhujve, vazhdoi në errësirë derisa në luftën e Bedrit u vra dhe mbeti përgjithmonë e zjarrin në xhehenam dhe mbeti përgjithmonë i devijuar. Andaj Allah Azza wa Jall zbritë në Kur'anin famëmadh wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Në surën Furqan Allah Azza wa Jall e zbret këtë ajet kuranor që është më i përshtatshme për historinë që neve e treguam. Ku thot ditën në hadith kur të dalim para Allahut Azza wa Jall, ku njeriu i pa drejt që i ka bërë zullum vetvetes, do t'i haj gishtrinjt e tij dhe do thot, sikur ta kisha pasur rrugën e pejgamberit. I mjeri on sikur mos te kisha marrë për shok filanin, i cili u bë sebeb dhe me devijoi, pasi që Allah Azza wa Jall më sjellë argumentet dhe më sjellë dritën për ta pranuar, por shoku u bë shkak dhe sebeb që të më devijoj nga rruga e drejtë. E sa për njerëzve do thonë ja wejlata lam attakhidh fulanan khalila. Ai miri on, sikur mos ta kisha marrë shok filanin, sikur mos ta kisha afru filanin, sikur mos ta kisha hap dyrt filanit, sikur të mos kisha punu me filanin. Sepse ai do të jetë devijim për ty dhe do të jetë kundër argument për ty në ditën e gjykimit. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin. Na ditë shokët kanë me karë mik për njëri tjetrin. Përveç ata që besuan Allahun, përveç ata që nxitën njëri tjetrin në iman, në Kur'an dhe në vepra të mira. Andaj duhet kesh kujdes dhe të zgjohesh nga gjumi se kë po e shoqëron në jetën e kësaj bote. Gjithashtu, për gjërave dhe shkaqeve që bëhet si argument ose bëhet bazë për të qenë zemra jonë gafile pa kujdesshëm ndaj Allahut Azza wa Jall, është mos përkujtimi i vdekjes. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë Dhakiru hadimul ladhat. Përkujtojeni atë që u shkatron kënaqësitë e kësaj bote, vdekja. Për këtë arsye në pjesë e sahabëve kur kanë dashur që të largohen nga kjo botë dhe solitë e saj, kanë shkuar tek varrezat dhe i kanë shikuar dhe kanë medituar në varreza dhe pastaj e kanë permisuar vetveten e tyre. Dhe Allah Azza wa Jall thotë elhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ju është mbush kënaqësia për të mbledh prej pasurisë së kësaj bote, derisa i vizituat varrezat. Pra varrezat e shkatrojnë të parën. Sa më pak shkojmë në varreza, sa më pak e përkujtojmë vdekjen, aq më shumë zhytemi në kënaqësitë kësaj bote. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walla." Dunjaja është e mallkuar. E mallkuar çfarë ka në të? Përveç një mësues ose përveç një nxënës, ai i cili mëson. E mallkuar çka ka në të, pra dunja është e mallkuar çka ka në të prej sprovave, prej dukurive negative, prej përgënjeshtërimit të Allahut Azza wa Jall, prej prostitucionit, prej alkoolit, prej bigjozit dhe gjërave dhe vrasjeve dhe marrjes së pasurisë e jetimit të kështu me radhë. Të gjitha këto janë të mallkuara në jetën e kësaj bote. Por ai bën dunjan të jetë e mallkuar, të jetë e keqe, të jetë e nëmvlerësuar, përveç dhikrit Allahut. Dhe ajo çka është e ngjashme me të. Dhe përveç një personi i cili është dietar, pra e kupton dinin islam, i kupton ajetet e Allahut Azza wa Jall dhe punon me to, dhe përveç një nxënësi, një xhamati i cili mëson dhe me atë që ka mësuar e praktikon në jetën e kësaj bote, këta janë jashtë këtij mallkimi të kësaj bote. Dhe në fund, të nderuar vëllezër, dietarët e kanë cekur prej shkaqeve që zemra jonë bëhet gafile pa kujdesshme, është ushqimi haram. Ushqimi haram, ku Allah Azza wa Jall na ka urdhëruar në shumë ajete kuranore ku thotë: "O ju të cilët keni besuar, kulu min tayyibati ma razaqnakum." Hani prej atyre ushqimeve që a kemi bërë halal dhe ju kemi furnizuar ju, e jo prej ushqimeve haram. Dhe Allah Azza wa Jall e ka lejuar tregtin dhe ka ndaluar kamatën dhe të ngjashme me të. Dhe në fund është mos kërkimi diturisë dhe përtatësia. Këto janë gjithashtu prej shkaqeve që neve na bëjnë një zemër gafile dhe të pakujdesshme. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Kërkimi diturisë, pra
në bazat kryesore të shariatit, besimin në Allahun, pejgamber, është obligim për çdo besimtar musliman dhe muslimane. Dhe ai i cili nuk kërkon dituri, ai i cili adhuron Allahun azza wa jall pa dituri, kanë thënë dietarët e Islam, është kelledhi yamshi fil fayafi bila tariqin wala dalil, është sikur se një person që është në shkretir. Është në shkretir, por nuk e din kam ia mbajt. Nuk e din cila rrugë të orienton drejt shtëpive të banuara. Kështu është personi që adhuron Allahun azza wa jall pa dituri. Pra adhuroj Allahun azza wa jall me dituri, do të jesh prej njerëzve të shpëtuar. Për këtë arsye Allah azza wa jall than Kur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Dije, mësoje që nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe pastaj kërko falje si ibadet praktik për ty, për veten, për besimtarët, muslimanë e muslimane deri në ditën e gjykimit. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra besimtare. Kjo është një rezume e shkurtër për kuptimin e gafletit dhe pakujdesisë dhe shkaqet të cilat e sjellin këtë sëmundje të rrezikshme të zemrës që një pjesë e madhe e njerëzve, por as neve, as unë as ti nuk jemi imun pra nga rreziku që të zhytemi në këtë sëmundje që është gafleti, pra pakujdesia në raport me Zotin, pakujdesia në raport me familjen, pakujdesia në raport me Koranin, pakujdesia në raport me përkujtimin e Zotit, pakujdesia gjithsesi edhe në raport me vëllezërit tanë që kemi hak ndaj tyre dhe të drejta ndaj tyre. Lutim Allahun azza wa jall që na pastroj zemrat tona nga pakujdesia dhe nga gafleti. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na ndriçojë rrugën e drejtë dhe të na bëj për njerëzve të cilët e përkujtojnë atë ditën dhe natën dhe përkujtojnë deri në frymën e fundit. Amin. والحمد لله رب العالمين.